shkruan Kimete Berisha. Shqipëria i ka vaksinuar gjysmë milioni shqiptare, presidentes Osmani nuk ja zogoja emrin e Edi Ramës, kur e uron përfitore në zgjedhje, thuaj se e ka rival politik. Kur nuk ta zogoja emrin e dikujt, do të thotë e urren zyrtarisht në emër të Kosovës. Shpreha publike e urrejtjes dhe neverisë është amatorizëm i madh, është disfat, largë është Edi Rama për ty, për juve. Përveç vaksinave kineze, e keni refuzuar edhe ndihmën e Edi Ramës me vaksina, sepse jeni bot më dhej. Ju erdhi dita me zgjedh dhe me refuzu, me sjetës dhe vdekjes për inat Edi Ramës, e keni zgjedh vdekjen. Me pranushme vdekje e shqiptarve nga COVID-19 se sa vaksina e rivalit politik, po harroni se nuk keni bërë vetëm dhej, po ju ka bërë votuesi, të cilin keni filluar të habisni. Post scriptum, ty të kemi presidentet a i retit, se me gjallët nuk meresh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.